Mirë, do të kalojmë në një tjetër bisedë në studio, do të diskutojmë fakt për bujqësinë dhe do të flasim për efektet ekonomike të saj, për një trend rëndës që sipas ekspertëve ka pësuar ky sektor që është dhe më i madhi në vendin tonë. Do të diskutojmë fakt me zotin Agim Rrapaj, që është kryetar I Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar. Mirëmëngjes, faleminderit që gjetë ftesën. Faleminderit për ftesën. Unë po nis fakt nga një çështje që prek më shumë drejt për drejt qytetarët, që është rritja e çmimeve. Ju e njihni mirë biznesin e domethënë bujqësinë dhe pyetja ime ka të bëjë I kuptojmë dhe parimet ekonomike, por a bëjnë sens se justifikohen shtrenjtimet e fundit? Në këtë situatë që ne jemi, ku ka një trend të përgjithshëm të rritjes së çmimeve, edhe bujqësia nuk do të shpëtonte kësaj situate për disa arsye. Arsyeja e parë, ne vim mbas një krize të vazhdueshme që ka zgjatur mbas tërmetit, mbas pandemisë, por bujqësia ka edhe një tjetër shkak të rëndësishëm që janë kushtet natyrore, kushtet e vështira të modit, që e shoqërojnë atë përveç dy të parave. Dhe njëkohësisht vin pastaj edhe situata që është konjunktura ndërkombëtare, që është e lidhur. Gjitha këto së bashku, bashkuar me shpenzimet jo normale, jo shpenzimet e pakta që bëhen në bujqësi dhe investimet jo sa duhet, përbëjnë atë që të ndodhë ky fenomen që po ndodhë tani. Njëkohësisht kemi të bëjmë edhe me një fenomen tjetër që ka të bëjë me shpopullimin dhe me uljen e fuqisë punëtore në sektorin e bujqësisë, por jo vetëm, por në gjithë zinxhirin ushqimor. Edhe ky është një faktor që ndikon negativisht në çështjen e çmimit. Në qasjen tuaj është deri diku e justifikuar apo? Jo, nuk është deri diku e justifikuar, ka një pjesë e justifikuar, ka një sër faktorësh që justifikohet, por janë edhe disa faktorë të tjerë që nuk justifikohet. E para, bujqësia në momentin që sektorët e tjerë të ekonomisë u mbështeten fuqishëm dhe sot ata po performojnë shumë mirë, në momentet që bujqësia kishte nevojë për mbështetje financiare, kjo mbështetje nuk ju dha në kohën e dur, aq sa duhej, me justifikimin se bujqësia nuk ka nevojë për financim. Bujqësia kishte nevojë për financim në atë periudhë, sidomos në periudhën e pandemisë dhe të pastërmetit, dhe që ajo të jepte dhe të performonte tani në këtë situatë, performonte siç performojnë edhe të tjerët, edhe sektorët e tjerë. Kjo nuk u bë në atë periudhë, ne kemi ngritur zërin dhe fakti është ky. Element tjetër I rëndësishëm ka të bëjë me ndryshimin e paketës fiskale, ku fermerët tashmë nuk disbursohen me 20%, por disbursohen me 6% për TVSH-n. Është një faktor shumë I rëndësishëm, I cili ka ndikuar negativisht në të gjithë sektorin e bujqësisë dhe vazhdon të ndikojë negativisht në sektorin e bujqësisë. Kemi të bëjmë gjithashtu me shpenzimet e planifikuara për bujqësinë. Shpenzimet e planifikuara nga buxheti I shtetit për bujqësinë janë në nivelin 2 deri në 2.2%, kur ajo I jep një të ardhur 20-21% në vit. Edhe ky disproporcion kaq I madh dhe kjo mbështetje kaq e ulët bën atë që sot ne të kemi këtë situatë që kemi aktualisht. Kemi një rritje të trendit të ushqimeve të blegtorisë, të çmimeve të tyre. Do të thotë çmimet po rriten në mënyrë të ndjeshme dhe të gjitha këto bëjnë së bashku që fermerët të përballen me rritje kostos prodhimit, me rritjen e kostos prodhimit, plus faktorët e tjerë të vështirë që dihet që bujqësia ka disa vështirësi që sektorët e tjerë nuk I kanë. Pra këto janë një sër faktorësh të rëndësishëm që kanë bërë atë që ne jemi në këtë situatë dhe ju të keni drejt pyesni kur thoni që pse nuk po performon bujqësia në këtë situatë siç edhe sektorët e tjerë të ekonomisë. U fol për karburant pa TVSH, pa taksa për sektorin e bujqësisë dhe jemi përballë një krize energjetike. Ka ndodhur ndonjëherë që fermerët përfitojnë karburant pa taksë? Ka një vit që po zbatohet një skem për këtë instrument shumë të rëndësishëm dhe është një skem mjaft e domosdoshme për të përballuar këto oscilacione të çmimit të karburantit, por kjo do të kërkojë tashmë një ndërhyrje më energjike të qeverisë në mënyrë që të shtohen fondet sa më shumë që të jetë mundur që edhe ky faktor të mos ndikojë
negativisht. Un nuk e përmenda këtë si faktor, ka qenë faktor diku, nuk e përmenda si faktor, për arsye sepse ata që punojnë dhe ata që kanë aplikuar e kanë zbutur në një farë mënyrë çmimin e karburantit, sepse është 50-55% më I ulët nga tregu, ku ata kanë një përfitim të konsiderueshëm. Flas për ata që punojnë, flas për mekanizatorët, nuk flas për ata që prodhojnë vetëm për vetë konsum dhe që kanë sipërfaqe shumë të vogla. Ndërkohë, është pak e çuditshme që në periudhën e pandemisë bujësia nuk lulëzon, po them në thonjëzë, duke qenë se ka patur një shtim të konsumit. Ishte një mundësi e mirë për bujësin që të performonte? Që të shtetë konsumi, naturisht kërkojnë një sër faktorësh, dhe Shqipëria është një vend I varfër, dhe kuptohet ne nuk kemi nivelin e konsumit që kanë vendet e tjera të pasura në kohë pandemie, pavarësisht nga pandemia, pavarësisht nga faktorët që nxisin konsumin, ne nuk patëm një rritje të konsumit të konsiderueshme dhe këtë vinte rritja e çmimeve vinte si rezultati kërkesë ofertës. Nuk ka ardhur, ka ardhur nga faktorë të tjerë, rritja e çmimeve dhe konsumi nuk është në ato nivele. Jo, kam fjalën që mund të shiteshin më shumë produkte. Janë mundësit më shumë, por Shqipëria është një vend I varfër. Njerëzit janë, sidomos zonat rurale, janë në një situatë jo të favorshme dhe kjo nuk ka qenë faktor rritja e konsumit për sa I përket rritjes së çmimeve. Janë të tjerë faktorë ata që kanë ndikuar negativisht. Sigur se dhe ju e thatë, bujësia është sektori kryesor ekonomik në Shqipëri për nga përqindja dhe në këtë sens sa është modernizuar si industri, në thonjë zonë. Kjo është plaga më e madhe që ka bujësia aktualisht dhe ne kemi një flotë të mjeteve bujësore mjaft të vjetër. Shumica I ka kaluar 20 vjet dhe po të ishim në Bashkimin Evropian, këto mjete bujësore do të kishin dalë jashtë qarkullimit. Kanë një normë të madhe të konsumit karburantit. Njëkohësisht ne kemi një fenomen të çuditshëm që kemi ngritur zërin disa herë dhe akoma nuk po vë njëri dorën për ta zgjidhur, që është problemi I lejes qarkullimit I targave dhe I pajisjes së mjeteve me dokumentacionin e nevojshëm, që mundëson rritjen e koeficientit të përdorimit të traktorëve. Fermerët e kanë shumë të vështirë që të kalojnë nga fshati në fshat apo të qarkullojnë lirshëm nëpër rrjetin rrugor për arsye të kësaj mangësie. Kur flas për këtë, flas që janë me mira, nuk janë me qindra, po janë me mira traktor që nuk I kanë këto dokumenta. Bile shumica për I tyre as nuk I ndjerin dot më. Pra janë procese administrative. Janë procese administrative, po që ndikojnë negativisht në të gjithë performancën që kanë këto mjete bujësore. Kjo është e para. E dyta, teknologjia e tyre është shumë e vjetër dhe nëse ne përdorim 1.5 deri në 2 makineri bujësore për një traktor për shkak të teknologjisë, vendet e përparuara përdorin 7-8 makineri bujësore. Dhe çka të bëj kjo? Kjo ka të bëjë me kultivimin, kjo ka të bëjë me rendimentin, ka të bëjë me fuqinë punëtore, pra ka të bëjë me shumë elemente të rëndësishëm që lidhen ngushtësisht me dy procese, me procesin e vjeljes në kohë dhe me procesin e mbjelljes në kohë. Në qoftë se këto dy procese nuk realizohen në kohën e duhur dhe shpesh këtu kemi një periudhë piku, atëherë ne humbasim 30% të prodhimit. Dhe duke humbur 30% të prodhimit kuptohet se ç'kosto na rezulton në fund të procesit. Është një fenomen shumë I rëndësishëm, mekanizimi është një proces shumë I rëndësishëm që kërkon vëmendje dhe ne jemi në situatën ku duhet kthyer fytyra edhe nga ky proces shumë I rëndësishëm. Kam dhe pyetje të fundit, nga ana e qeverisë pretendohet se ka një rritje cilësore, por dhe sasiore të eksporteve. Sa e vërtet është diçka e tillë? Kanë arritur produktet shqiptare që të certifikohen qoftë zyrtarisht ose edhe si promovim I produktit shqiptar? Po, këtu ka një të vërtet, kemi një rritje të prodhimit bujësor të për eksport, dhe njëkohësisht kemi dhe një rritje cilësore të tyre si rezultat I disa masave që janë marrë përse I përket cilësisë, unë do të përmendja veçanërisht certifikimin Global Gap, që ne kemi një rritje të ndjeshme nga 50 hektar që ka qenë para 2 vjetësh, si vjet ka shkuar në 500 hektar dhe unë doja edhe të njoftoja që këto ditë është ngritur edhe një grup teknik që përfaqëson Global Gapin në Shqipëri, I cili shumë shpejt do të jap një shtysë fuqishme këti procesi dhe kjo është shumë e rëndësishme për çmimin. E dyta ka të bëjë me kushtet e favorshme që ne kemi dhe me investimet e mëdha që janë bërë në qendrat e grumbullimit.
këto investime tashmë po japin efektin e tyre dhe ne kemi tashmë 227 qendra grumbullimi jo vetëm për eksportin e furtaperimeve, por për eksportin e shumë produkteve të bimë medicinale dhe produkteve tjera të kërkuara nga tregu ndërkombëtar. Kemi një kërkesë në rritje për sa I përket kësaj fushë, fushës së eksportit, por megjithatë vëmendja duhet të përqendruar tek prodhimi, sepse pa prodhim nuk ka eksport. Zoti Rrapaj, unë falenderoj edhe një herë që ishit në studio. Faleminderit ju.